Mirë se vini në debatin jeta në komun, mirë se vini tash këtu në Istog. Kemi orën me pas e sa i ka përmbush premtimet kryetari komunës e Istogut, Haki Rugova, 2 vjet pasi i ka dhënë premtimet në debatin zgjedhore. Zotë Rugova, mirë se vini. Mirë se gjitha. Gjithashtu në sol me neve janë edhe asambleistat e komunës e Istogut, gjithsej, komuna e Istogut ka 27 asambleista, prej të cilve 12 janë prej partisë e kryetarit komunës, LDK-s, të tjerët janë opozit, gjithsej, opozita i ka 15, edhe në opozit janë AK-ja, PDK-ja, vetëvendosja, AK-ja, kandidati pavarur, Gibi dhe Gisi. Gjithashtu, mes tjerash ju prezent në sol nuk jeni, por shikun dëruar falimderit gjithë qytetarët i Istogut që kanë dërgu pytje, këto pytje do t'i shihni të paracitura në form të shiritit në fund të ekranin gjatë gjithë debatit dhe ju falenderoj që po dërgoni edhe fotografi, edhe pytje në mënyrë që t'i përfshijmë sa ma shumë lagje vendbanimet të secilës komunë. E tash të shohim, që ka thonë Haki Rugova para 2 vjetëve në 2 minutëshin e parë të debatit zgjedhor. Ta ndjekim. Një projekt i cili e ka një loj kuptimi vazhduhës të periudhat më hershme të qeverisës komunale. Një projekt këto është natyrisht që është pak maj avancum se erave tjera. Projekt i cili ka të bëj në ratë parë me nevojët e qytetarëve, me ngritjen infrastrukturës në gjitha sferat. Ku flasë infrastrukturë, thëmë në shëndetësi, në arsim, infrastrukturë, në rrugë, kanalizime, ujësielë, sa të ta ja pjesë e cila unë menoj që në komunën e Istogut gati është që mërë një periudhe 4 veqare unë e presë që një farëforme të mërë një loj finalizime, apo tjetë projekt solid. Kretë projekte që nëjë menojmë të realizojmë periudhe nashme, dhe të bojnë, kanë të bojnë me projekte të cilat do të ndihmojnë një zhvillim pak ma intenziv ekonomikë. Po në të gjaj platë kjo fjalla zhvillimi ekonomik, naturisht është ka pak edhe një si lojt trendi, por naturisht që kjo zhvillimi ekonomik ka njerë është nuk më varë shumë për komunave. Mirë për naturisht që unë do të krejaje, si gjithmonë, klima dhe mundësi që kjo infrastruktur të shfridzohet sa ma mirë që është e mundshme, edhe tjetë kompatibile me format e zhvillimit dhe komunik dhe sektoret e zhvillimit ekonomik, si dhe mas sektori bujtësisë që ne konsiderojmë si një ndër shtyllat kryesore, bujtësinë, po është që këtë kandidatë të kanë këtë sektor, gjo që më vjenë mirë, do të tëjë në resurset që ku mund si stogu një duhet, në natë do t'i futim shvetëzim të një gjenërimit, punësimit dhe zhvillimit të këtyne ekonomikë, si dhe mas familjarë dhe ekonomikët. Si që përshujmë para 2 vjetëve, keni qirë mjafti kujdeshëm, s'keni dhonë shifra, s'keni dhonë se ndë shumë konkrete, po si e vlerësoni ju, Zotë Rugova, mas 2 vjetëve, që ka keni mujtë me realizu, 2 minutat e pari keni? Natërështë që kom qeni kujdeshëm, më dhe të herë, gjo që do t'jem më dhe tash. Arsyja pse e mi kujdeshëm këtë drejtë mërë, se unë asë një herë nuk e kam, jo vetëm këtë fushatën e fundit zhvillore, po edhe në fushatat para prake që kom pas rastjem të gjitha. Gjithmonë këto, unë nuk i quaj premtime me një fjallë. Unë gjithmonë para qytetarëve mundu ta paraqes një lloj strategjie zhvillimore që mund ta ketë komuna. Në gjitha sfera, do thotë, jo vetëm zhvillimin ekonomik, por edhe në zhvillimin e sektoreve të ndryshëm, të arsimit, shëndetësisë, punësimit dhe forma tjera, çështjet sociale dhe problemet, prandaj nuk i kom rendit. Natyrisht që une me qytetarët i kom diskutuar dhe emrat egzaktësisht të tyne projekteve,
të cilat bazuan ato premtime që janë masane kanë dalë në pas zgjedhjeve, kanë dalë në janë diskutuar me qytetar përsëri dhe janë futur në ato kornizat afatmesme, kornizat tona buxhetore, natyrisht në bashkëpunim edhe me qytetar, por edhe me qytetar komunal. Do të thonë, kështu është konceptuar. Fund që i keni kry, projekte që i keni realizuar dy vjet e fundit. Po më thon drejtën, unë ka shumë që në krye. Cilat? Ta shte, unë mund t'ja unëmraj, më radhë, sigurisht ju, ekipi ju i ka marrë edhe vetë qënimet, ju i kini sakta. Na tregoni sakta. Ju, po, cilat i kini bo? Gjësësi, janë bo mjaftë punë, është punu shumë në, me përmena aty sektorin e bujqësis, në punu kanalet ujtjes, gjo që ka qenë një drato përëntime që janë diskutu edhe në për debatet e ndryshme, është punu në sferën e arsimit, gati jem në përfundim të infrastrukturës shkollore në tërsi, unë e minaj që më rana fatit 4 veqar dhe të përfundaj kërë infrastrukturë, është punu në gjatë kësaj periude në dërtu 200 të fëmijëve të reja, që është një sukses i konsiderushëm, një qendrë e miksisë familjare, që ka qenë pjesë e përëntimeve, është punu mjaft në rjetën e kanalizimeve, gjo që është punu dhe tash, është punu edhe në ujësielsa, në tërsi, dhe të thëtë nuk ka pas sektari cili nuk është i prekur. Mirë, sa i përket infrastrukturës, premtimit që i keni dhënë fillim, qytetarët i kanë qenë dy fotografi të gjendjes së rënd të shkollave, në cilat nuk është intervenu. Po e thras fotën numër 2, shkolla fillore 3 dëshmorët, në fshatin Uq, është në këtë gjendje. Para se shkojmë të fotografia tjetër, kur keni me intervenu në qëtë shkollë? Unë e shpresaj, unë e me mjafti bindru që më rana 2 vjetë tashme dhe të përfundojë, unë e i këmë përmentu edhe publikisht disa herë, dhe thëtë, janë këto dy shkolla që vërtet kanë betë, është intervenu në to, mirë po nuk është, ideja është që të bënë komplet shkolla të reja, është që shfarduhet, që janë në tjetra, edhe është në Lukavc. Edhe? Në Lukavc. Në Lukavc të Begut. Sa duhet kryetar për me intervenu? Unë e menaj vitin e arshem njena, vitin tjetra, dhe më thonë, kështu kam besu. Vitin e arshëm, e keni fjallën për 2016 a 17? Kam besu që të ta fost në budgetin e Ministrisë Arsimit këtë vetë, endë nuk kam garancionet plota, pra ndaj nuk e marë guximin, po shpresoj që do të bëhë diçka në shikimin e budgetit. Do të insistoj nga qeveria Ministrisë Arsimit që do të fillojmë prioritet do të jetë shkolla e Uq, pastaj shkolla e Lukavcit Begut. Do me thonë, apo e premtoni, a keni me këshyrë? A sigur të kam u kry dhe në mandat, fund mandatit gjithë? Gjithësësi. Kam u kry? Po. Qka nëse s'ju e për qendra, nuk ju bëgjeton, ku i me një paret, nëse nuk ka mundësi Ministria e Arsimit me e kry, ku i me një paret? Ku është një qashtje, unë e kom garancione, pra ndedhe më të folë. Nëse keni garancione, a keni pasë edhe për si vjetë me ushti... Nuk kom pasë për si vjetë. S'keni pasë për si vjetë. Mirë, a keni ndërtu ndoj një shkollë, nëse po folim për arsim. Ne ju tregum ndoshta fotografit e gjendjeve të këqija që në kanë qu qytetartë, edhe tjetra është një fotografi tjetër e shkollës, një shkollës fillore tre dëshmorët mrena që është muri i qam, e kësha thirë foto numër një. Mirë po, kalëzomni, cilat shkolla jënë kry? Është krye në gjatë saj për rrua, dy veqara është do të thëtë, gjatë fillimi ti mandati është krye një shkollë të e për anësjeshme. Cila? Shkolla fillore Bramsurë, këtu një stagë, është krejtësisht e kompletume, por ndërkohë janë punue me bashkëfinansim, janë punue edhe gjimnazi është të bëhë kuadrat e projekteve BES, së bashku me komunën, është bëhë renovimi kompletit asaj shkolla, do thëtë tash është mjaftë shkollë moderne, po ashtu edhe trepë që janë bëhë ndimë, dy shkolla, dy projekte transishme që janë realizuar gjatë saj periudhë. Tash e kanë me kuadrat eficiencë energjisë, kanë dhe të satë gjitha kushtet, para kushtet që atë zhvillohet mësimit. E kemi në foto nëmër 3, mund të tashojmë shkollën fillore Trepqa më fshatin Kashit, e cila është mbyllë. Pse o mbyllë, kretar kjo? Kjo është një histori, dhe të shkolla kjo është një paralele nda me shkollës zbonjë, kjo është ka pas fillua tërë, po përshka këte të numërit të vogël të nëzanzve dhe insistimi të vazhdushëm që prindë, të i qojnë zanës në shkollën omë, ajo ka që ka mbetë mbyllën. Këj ka qeni, ki një financimi ma hershëm, duke të ka, ndoshta afer 10 vjetë, dhe po të jasë njerë nuk ka funksionuar. Mirë, tash e hapim mundësin për asambleista, nëse dënë me folë dikush, në ndërkohë, nëse urna zëtë një ka bashi,
jeni cilës parti prezentoni? Jam Arben Kaboshi, ka Partia Demokratike Degani Nisak. Me qenë se kryetori ka premtu gjatë fërshotesh ndërtimin e shumë shkollave, poligoneve, sala sportive, me gjithë se këtu asjen planifikun bëgjetet këto 2 vjetë. Prandaj, u përmenë në shkolla Lukovcit, Vericit, Sonxhanit Keqe dhe shkolla Unuq. Këtu asje e planifikut, ndërtuen nga bëgjeti komunal. Qëka është me Keqe, aksoj që ne kemë si shkolla në Lukovc dhe në Uq, i kemë ka 2 paralele, të cilat veç i pomë na me këto pomje. Problemi është se për kundra zi gjendje arsim është shumë shqetsuese, si për nga nivel edukimit, mos disiplina, politizimi i skajshëm i drejtorive pothuajse të gjitha shkolla në komunën e Tizukut. Masi më duhet me ta përmendëm faktin, zotë kryetor, ju jeni dëshmitar të asaj se të gjithë kryetarët e ndjekëve të LDK-s janë të sistemuar na për drejtura ose zëvendës drejtura ose në stafin e ngushtë. Në formë janë të politizuara të gjitha shkollat e komunës së Tizukut. Tu më i përmend edhe faktet edhe emrat e mbi emrat. Cilë janë ata për njerëz që sjetojnë këto? Po, për njerëz që jetojnë këtu, po të merren bashkëshortja e ish kryetorit të komunës, drejtoria e shkollën teknike në Gurrakoc. Drejtori gjimnazit Haxhizeka në Istog pothuajsi është për mi 20 vite drejtor. Është që unë doshta më shtrui pyetje kryetorit si është e mundur një drejtor ma unë i përgjigje për 365 ditë më të motit. Nuk është kjo pyetje që pëtëm e bëhone, pëtëm e bëhone dhe për vetë profesor që janë aty qytetarët, që e vetë tunaj që i ka moj 8 orë punë në këtë objek shkollë, kjo është pasqyra e Stogut. Për njerë që nuk e din, e keni fjallën, kjo drejtor nuk vjen në punë? Nuk vjen. Nuk vjen punë. Ose vjen 1 orë, 2 orë, mund them, bazë, në bazë profesorave dhe në bazë qëfarë na kemi hëllëmtu se kemi vërdetur. E ku shkon nëse shkon punë? Në kafe edhe është i pitë në nënstëpë. Të përmë vjen kecë për planës, po është shtu është. Kjo është fjale qytetarve, prindreve, nëzëndzve, të mbesim dhenzve, dhe vonë që kërtoj nuk ka mujtë, halo me nuk di me qëfar qëllime e manë aty. Pa të e ndeshta disa të rëndësishme si janë. Po ashtu edhe përgjedhja e komisioneve përkrisht që bëhet nga drejtoria e arsimit, ku janë njerëz, më të them, politik, ma shumë, tash fundi edhe ndua dhe skandali i fundit nga cmimin seksual, nga zyrtori i lartë i arsimit, që besaj nuk di qëfar kusht të mi plëcu studentë atonë ku aplikujnë, diqka ose mesimdhënësit që bëjnë dalimi politike, si të mësë kur mojnë teset e maturës, si diskriminojnë profesorat tjerë me kohë politike. Apo nga të regonë saksisht që ka ndodhë, kur përmen nga sinimin seksual zyrtorit të arsimit? Vjen kecë, po në duhet të apërmen, përshkak se o zyrtori lartë i drejtorisë të arsimit, njëherës edhe shefi sindikot të administrat komunës, njëherës edhe në gjdo komision që rrjedhë nga drejtoria arsimit o përkërisht taj njëri. Po aj nëse është në zyres, është kontakt me nxënës? Jo, është kontakt se studentat që aplikujnë për bursa, për kërësht, shkujnë duhe në atina. Edhe? Edhe kështu që kërëtoj e konë mi, më në adhonë, me qenë se ka tentu, unë jemi sigur se ka tentu me mshif lojmin, për 6 ditë rodhazi. E ka kurzu bursën, e keni fjallën e ka kurzu bursën? Ka apliku studentja për bursë, po nuk është i vetë mirast. Shka ka ndodhë, ka apliku studentja për bursë edhe? E ka thirë. Ka apliku për bursë, i ka që dokumente, e ka mshil DNA dhe ka gacmu njërën seksuale. Mirë, të marim përgjigje për 2 akuzam falë, së mujme vazhdu tutje, se i kini ngrit 2 qashtje shumë serioze. Një, e kini drejtor 2 gjonat të ndome, drejtorin e pit, a është e vërtet edhe gacmimi seksual. Ndëgjova, dhe të thatë, fillimisht kjo fillaj me premtimet në ndërtime shumë shkollave, unë të e thashë, së kumë që mi u përgjigje. Pse shumë shkollave në kryme, apo gati në kryme gjitha. Edhe ta keni një qartë, të shkolla që i përmenën këtu, nuk janë, nuk janë gjene ashtë mirushme sa po prezentohen. I kemi fotografit, letë vendos vetë shikusi. Po fotografi unë i këm pa dhe vetë i shadhë, unë që ku kam bërë drejtorin të, dhjet, të shumë, dhjet. A mund të ashtë flasim për situatë? Një qashtje, dy, po më duket për përmenë drejtorin e gjimnazit. Po? Si masë, puna e që puna drejtorit, është një vlerësim cilën e bënë drejtorati për kacë dhe kryetari komunës, naturisht drejtorati kryesisht. Edhe ata se kam popi. Dhe që në një gjohë e di që pikër ishtë taj gjimnazë, rezultatet ati gjimnazë në vitin e kalumë dhe vitë e më rallas, asë njëherë me përqindje testit
Te nëzënë se ne 95% nuk haro. A është e vërtet që qaj drejtor? Bile sa dhe unë e këtë vetë 98%. Drejtori, drejtore është edhe për cilja e orarit punë stina është i qoshtë e krejt tjetër. Aty është një drejtor, një zavën drejtor, edhe ta punojnë së bashku. Mirë, a është e vërtet që ajrin veç 2 orë në punë edhe është i pita jo? Nuk menaj që, nuk është e vërtet. Nuk është e vërtet. Nuk është e vërtet. Këta profesor, dhe më thonë, po e shtjelojnë këta, veç po e trilojnë në pak. Një kjo së është e vërtet, e dyta... A është e vërtet nga smimi seksual? Ajo është një gjari, unë e kom jam shprej edhe publikisht, nuk është e vërtet që unë kom reagu mas 6 ditve, unë kom reagu mas një dite. Qysh keni reagu? A ditë kur kom morë veshën për lajimin, nuk kom qenë to. Rosti ka ndodhë dhe ndaj personit, apo ndaj zyrtarit për kacion morë mosat, arde këfate dhe ajo është i, si pas ligjit, i pezullum nga puna, apo i suspendum, si dani qune, dhe është në procedur ligjore. O është të morë prokuria dhe gjukatat me te, qofin qëfar mundësi dhe në ta. Reagimi mirë, veç përdu me ditë, a është të ardhë në punë, a është të najnë shpe? Ku janë shpe, shpe? A është të morë rogë? A është të najnë shpe, unë nuk di. Në bazë, jo, atë në e shpiju nuk di, në majana objektit komunal nuk ka shkela, i preja saj dite e ka të ndaluar, një, dhe rësat mjera të vendimi atë vëgatë. A vazhdojnë me marrug? Vazhdojnë me marrug. Për 3 mujë, sa di unë nëse... Po do një replik, me gjitha te, zëtë një ka poshë, jaso kjo reagim mjafti shpejt, me qitë për i punë njerin? Në bështë të vërtit që ka reagu kryetori mas një dite. Vëtë fa që në komunë për 6 dit nuk Më të faqën e komunës. Qëka me e kje që asë 24 orëshin e fundit, stacionit policisë nuk kohon këj lenjë. Me qenë se në bazë informacionet që i kemë murë, si dege partijës demokratike, ne kemë hudë, lojmin mas 6 dite. Lojmin, dhe më honë, skandali ka ndodhë me datën 6, dhe është ta u publiku me datën 12. A jeni ju knoqën, mas i dege partijës demokratike, a jeni knoqën me faktin që e qitë pri punë njeri? Nuk e di. Vjen kështë nuk e di, e di si kërtoja ka qëjë skandalës këtë rast. Kur dalaj shkar është reagimi, veprimet ligjore, ndaj personit, aktual jënë marë me njëherë me kohë. Masë i publikurën. Ajo është marë në polici, policia ka dhonë informacionin, une e kam, da me informojnë gjithë të ditë, në më thonë me baza ditore, me shkrim, dhe naturisht une me drejtorin për kacë, Ka morë vlerësimet dhe thjesht ajo është suspendu dhe është në procedurët e matutjeshme. Unë nuk di që fa veprimi tjetër mund të merët. Kisha dosht me shku të temat përfundoj. Edhe një qashtje, qashtja e drejtorave të gjithë në nënkrytarët. Gotë si mu do kështë tha, këtë nënkrytarët e nëndegve të LDK-s, janë LDK, janë sigurisht. Ta është sa janë drejtora, sa janë drejtora një qashtje tjetër. Unë e di që ka dhe drejtora që janë LDK Na jamën, që sënë LDK-e o drejtarë? Po përshamu drejtore një shkollet madhe të vrejnës, a është LDK-e, të më fërdi kush? Ashtë LDK-e. Asë një strukturë të LDK-e, sa i më të tëtarë. Si ta në hejti një thirë që zdi sa vite, a i drejtore e thëmë publikirë sa në lidhën demokratike të stukët? Po. Ashtë të mërdet. Vishë vje mirë që e manë... Asë një drejtore, gjoma një drejtore që është Ma di edhe me stofin më angusht. Mirë, përfundoje... I drejtori i bajs, po zara ja shkollë më dhe. Ta që përmdo këtë ka shku në universitet. A është pranun bas kriterave politikaj? Absolut jo. Ska qenë LDK asaj, a sadiku së është LDK, ka dole kur të jepë në kësi, duni të verifikoni gjonat. Nuk është mirë me përmen zonin drejtoreshen e... Drejtër eshen e ishë për kryetarit e istumë, nuk është mirë. Aja ka shumë vjetë që e drejtër eshe aty, ka disa vjetë. Jo, e di si ka më vazhdu e disa vjetë. A, veç përfundojni, zëtë një ka poshit, në temën e arsimit, a keni e diska? Lidhe me temën e arsimit. Eshte një pytje, me qësë janë tri pytje, si është e mundër që bizneset private më shvizu më rana objekteve që 15 vite, Në në dhecin e drejtore, kjo fangë shkollën filluar në Gurrakocit, e por, a ka të bëjë se qytetarët e paguin rrymën e ati biznesi që është në drejtori me pashëm, ose tash drejtore e shem me pashëm. Më falni, ne që si jemi prej stokut, shumë specifik dushme më ka dhu, cili biznes është në cilin shkollë edhe në objekt mrena shkollë? Ka qenë shkollën gjimnozit haqizika, shkollën filluar
Në Gurrakoc. Kioske keni fjallë? Kioske, në fjallë e ushtruat dhe vimtaria biznis, bëjt biznes, mana o bjekë shullut. Madje, prendrit e në anku, me zdi sa ankesa, edhe në polici e në anku, mushme po dhe raport një policuar, vitit kalium, ku e në shqit cingore, copa, copa, për shprejna këtë mjërë, ka... Prenda o borit shkollës? Mana o borit shkollës, shklozve 7 dhe shklozve 8. Për një fakt, dishta, si është e mundër, zotë i kryetari, që... A ka ndërmor, vetë pak, Nalu, a ka ndërmor, mos shkojmë të njëtën, a ka ndërmor masa policia lidhë me këtë? Asë njërë ishë. Moje që të pykje, falë, duhet mu përgjegjë me njerë. A është e denjë me qenë një kiosk që shëtë sigore? Këti që ka ndër një kiosk këtë? A e din drejtori arsimit, e kemi këto. E din për çka o fjalla, me siguri drejtori arsimit... Ja, disa shkolla... Drejtori arsimit, a mundet me na të tregu pse lejon këte? Afroni të drejtori arsimit. Disa shkolla kanë kjo, që për gura kosin mund këtë kjo asë, ka edhe kjo tjetër shkolla, jo tjetër shkolla, ka për qëfar biznisi aji... Dhe me thonë paska? Jo, e ka, ka kjo që. Biznisi mrena o borit shkolla sa? Ka, më duke të bërë më sora, ka, ati është një kjo asë që shërben për fmi, ushqimit, ku di une. Poveq, nëse ka e cigare. Shka është e inspekcionit ati që du të vepraj, të shojmë ati që ka ka. Inspekcioni është edhe ai komunal. Po, naturisht. Askeni? Në Gurrakoc është? Jo, krejt. I tregu nuk është komunal. A është e vërtit që në Gurrakoc e keni një kiosk brenda shkollës që shet mes tjerash edhe cigare edhe gjona tjera? Ekziston ai kiosk. Edhe? Cigare nuk kom informata që shiten. Shet gjona që janë për nevojshme për fëmi, gjona ushqimore, mirë po, këto i kemi dhonë vrejtje, edhe duhet të hiqet aja nga e shkollë, jim të morë me ta. Edhe kur së hekë, qka keni bojë jo kur së hekë? Ato duhet të heqim, na kemi biseduar në asamblie komunale, kemi pas këtë qeshtje, duhet të shpallim një tender për të gjitha shkollat e komunës, që të thëtë që në zonësat mu shërby mrena o borit shkollës, mësë mu rëziku jashtë o borit shkollës, më shku për interes në zonësave. Po shu prënari i kësaj aty në shkollë? Mësë nona drejtëreshës prënare që ati kioskët? Nona drejtëreshës apo kush është, dikush është aty, mirë po du të thëmë edhe një që, ne në komunën tonë, kiosë që i kemi vetëm dy shkolla, të dhe në shkollën Bajram Curës, që është shkolla që i ka mbi 1500 nxënës, dhe në shkollën Martin Camej. Në asë një shkollë tjetër, kiosk që nuk kemi. Mirë, bashkë këtu është nona e drejtoreshës, në Martin Camej është nona e drejtoreshës, është prënore, na kanë që pytje edhe prindrit, ju keni të pasë dhe peticioni edhe në polici i kanë lajmru. Pse s'po i hiqni nëse ka ka shumë ankesa? Asë të një ankes përvesh në asamble që është përmend, asë të një ankes nga qytetarët. Te na ka në ardhë ankesat? Te une, si drejtor komunal i arsimit, nuk ka ardhë asë të një ankes përvesh që është diskutu në asamble komunale dhe jemi... A me nëni ju që është në regull që nënës drejtoreshës mi alon biznisin mrena shkollës me bo pare, mrena oborit shkollës ku është drejtoresh veta jo? Nuk me ndoj që është në regull, edhe pra të asyje thashë që ne jemi të punu në drejtim që punojmë me tender. Mirë, drejtor, qka dhe të bëni tash? Qfar masa konkretit dhe të ndërmem një edhe kur? Në bazë të regulores për funksionimin e tyre, dhe të thotë ne dhe të morim masat adekuate. Qka e në masat adekuate? Dhe të thotë që pa leje, pa i plëcu kriteret, dhe të thotë, mos të kjetë... Kur ka më kryqë? Unë besoj që deri ka fundi i këti viti, dhe të thotë, ti viti mësimor, dhe të thotë, do të përfundoj kjo. Qysh, dhe të aleni edhe disa muj me bo pare me qatë biznis, nona dhe të reshësa? Të tenderi është një procedurë, ndërsa me këta dhe të merë me inspektoratin, me ato dhe... E kioskës, a dhe ti heqni pre atyit, krejt, pre oborit shkollës? Ato që kanë leje, ato që ju kanë shumë një leje, kanë një pëlqim. Që ju kanë shumë një pëlqim. Duhet me dërëj pak. Tu kanë dërëtua me vite tona, dhe jam në gjarë e vërëtësime gjonave. Dhe të thëtë ka pas. Ka pas kërkesa që mrena objekteve shkullore, ketë
ket edhe këso shërbimeve. Kush kërkes? Në drejtoresha vet? Më thonë, ja, kom fjallën në tërsi, edhe qytetar, besa dhe në zanës, edhe mësim dhanës. Arsyja është kjo, për shemull, shpesh kanë kërkue që ketë mrena, po e zonë o borrit, po flasë me shkollat mesme, mrena o borrit e gjimnazit. Arsyja është kjo, për shkak se gjatë pushimeve, gjatë pauzave në tale, shumica nxënëse ose një numër i nxënësve dalin jashtë rrethojave, jashtë oborrit shkollës dhe shërbehen me ushqime aty në lokalet që janë për afër. Donë ideja është kjo, a më mirë me fut mbrana në shërbim të tillë apo me lënë jashtë? A është më mirë me ia dhënë nënës drejtoreshës apo mos më ia dhënë nënës drejtoreshës? Aty gjithsesi kjo nuk mund shkoj pa procedura adekuate. Po ka shku. Do të thotë do të morët vendime. Nona e drejtoreshës e ka marrë kioskun. Gjatë mandatit juaj. Ku dijone kujna është ai lokal, si po më vetë? E tash po e dini. Po shkojmë te tema tjera të... Urna? Si është e mundur dhe dhe këtore? Për të edhe këtë mandat, për gjitha vite tjera me furnizu shkolla me lënë djekse, i njëtit njerëz, njerëzit ma të ofër në tutë, zote këtore, o fjalla politikisht, ku zyra e përkërimi dhe mundur e përgjellë shmimin, por përkërisht ju që ja keni caktu 25 metrë në kubë, mi furnizu shkolla me lënë djegëse. Kur shmimi i tregut sillet rrezikon 30 euro. 45 euro, domthonë keni përgjell. A kur po thuni që njerëz të ofert në pushtet, a keni emra? Po duhet na me ditë me emrin. Po, se nuk për ata nuk e. Është shoferi i kryetorit dhe bash partia ku i ti si ka pastruar molet e stokut që 15 vjet. 20 dema. Qysh? 20 dema. 20 dema. Është një proces, mjaft konkurus, ka qenë një proces i zhvilluar normalisht në sozat, ligjit edhe unë e menoj që fitusit e ndiri ka qenë aj që ka qenë me i liri. Edhe kjo është për këtë mund garantaj, pra një nuk është mirë thuhet pa pas në asë një argument. Mirë veç, asë mundet shoferi ju i me ble ma lirë metrin këpë? Qësh? Me ble ma lirë drunin, metrin katror. Pse mës me ble ma lirë? 30 euro është një stëgë. Qësh? O bleja tregut një stëgë o 30 euro e drunit djekës. Drunit. 30 euro është bleja tregut. Metra kubit o 30 euro. Po e të ndjeri është fituhe... Të ndjeri ka qenë bërë veçarë... Dërshëta përgjithën që keni bo 45 euro. Jo, së është ashtu. Tu tokë se në këtyne qytetore... Së është ashtu. Jo, është e vërtit. Jo. Tu keni raport të financuar... A e dini so euro e blen metrin kub shoferi ju që ka fitu të ndjeri? Po nuk e di, ma është e prokurimit, ata din sakë në kontratë e ka të procesum. A, një ka zëna të prokurimit, so euro e blenë shoferi i kretorit? Shefi prokurimit, se dhe të zraj nuk ka, të e tarat kujtohet sa qmimi, apo dikush për ju, cilë edhe në sa qmimi? Që e urdoni, prezentoni edhe pozitët. Unë jëmë këndë, sa dhema jëmë shefi kabinetit kretorit, qmimi do më thonë që ofrën për dru, është 40 euro, jo që është azotria 45 euro. Nuk është mirë më folë pa informota. Do më thonë që mirë është me... Veshpare. Që është me e kjecja, ku i keni që grupë që keni vërzuna për shkolla komisionin, komisionin asë e ardhë, mjerë pranimin mrena në objekte shkollu. Në nësë keni motë hisë. Vishë keni që i keni që pasë në objekte shkollore. Vishë ta ndi gjojnë shefin e kabinetit. Së është të vërtetë, në një kondër qytore të shkolla. Orna, kësht Jo, në kështë të vërdit. E kështë e fitëm, që ka e nëjë që e fitëm të ndirin? Shë qytetarë i komunës të sogët, nëse këj ka shmimet për ato informatat për shmimet, atër du të me ditë edhe kështë përënori. Mirë, e ju të regonë anë i neve, a e tha që përënori shofer? Jo, e të regonë kështë e para shtrajdo më thonë pytin, që... Po e dha një emën, kjo e dha emënin shoferin. Ju, a keni në emën tjetër që e fiton këtë ndërë? Kjo do të me ditë, unë nuk e ditë. Nën kryetari po do në me full, afrohenit lutëm, urna. A e keni mikrofonin? Prezentoni? Lëzim Lokaj, nën kryetari komunës. Po? Duhet disa sëqarime lidhur me qështin që e ngriti. Procedura ka shku në mënyrë të regullë. Të më thonë, ofertus është kompania Charlie, me qmimin matë të favorshëm, dhe është përzgjedhë. Kush është prënori Charlie? Prënori Charlie të është Nezir Zeqiraj. Okej, a është i afer mi kryetorit? Jo, nuk është i afer mi kryetorit, a nuk është mardhoni pune në komunë. Furnizimi ka qenë njërë të regut, edhe se cila shkollë e formon komisionin për pranimin e landve djekse. E bën matjen, bas të pranimit komisionit, atëherë bëhet edhe pagesa
procedurave të rregullta të kompanisë. Unë po them të vërtetën që mund të verifikoj. Unë po them të vërtetën që mund të më verifikoj me letra në prokurim. O janë dosjat e prokurimit, o janë gjitha ato, është komisioni vlerësues, është komisioni i hapjes, edhe komisioni që ka. Faleminderit. Faleminderit. A keni replik? Po. Urdhna. Më fal, për pyetje treja duhet mja dhëm fjallin edhe tjerve. Më fal, po më vjen keq, vetëm ju jenë të folë. Para jush është kandidati tjetër i pavarur, urna. Ari Pershani, ndërgjova kryetarin me vëmendje, kur kete planifikimi shkollave treja, që thanë këtë vit nuk kemë planifiku, por një projekt që ne kemi pas këtu në kuvend, thotë që dy shkollat dhe të ndërtuar dhe ka planifiku një 500.000 euro, një 500.000, një 400.000, edhe pes kryetarit. Kur ti kini planifikim këtu nga të hyra tjera vetanake, pse këtu në thesë është? Jo, e dhe gjatë, do të mësë, Aref, nuk ka kështë kuptim. Edhe e dyta, zërra ka dole. Vete majë një qatë pyti, sa në gjoj përzishëm. Nuk ka kështë kuptim, të lutëm. Ne kemi... Unë e di që është planifikume, por letëzoje sakt. A është pej burimeve të sigur të atë financimit. Lëshojni mikrofonin. Ne me ketë kemi konkuru, e matë planifikimi tona kemi konkuru në bugjetin qëndror. Aty është problemi. Na nuk mojmë të drejten me kërku nga Ministri i Arsimit, apo cila do Ministri i Linjës, fakte, mojmë drejten, po nuk është mirë në qo se ti nuk e ke planifiku dhe bën kërkes atila që nuk e ke furë në planifikimet bugjetore. Po, zëtë kërëtarë, po jo fatë që kemë planifiku një si vjetë një në matë, të dyja të kitë planifiku me në letër. Unë e di që planifikimet e juja nuk jenë gjithë herë të sakta, por si do qoftë ju këni planifiku, e tash pëthuni këtu vetë, pëthuni se kemë planifiku. Zonja jetë amë falë. Për i përvoja, ta shpjegoj pak më mirë. Planifikimi është i sakt, ajo që ka shifrën e parave të garantuara për këtë vjetë. Qaj është planifikimi e këtë? Ne kemi një qeshtje të shkollat, kërë është pyetje të shkollat, e vërtet që shkollat në komunit histori kanë qenë shembul viteve ma herë. Por, kuën e fundit është një qeshtje që mund si shtetarë për më shqetsën, sekretari komunës i manë drejtorat me kontrat ushtrus dhe tyre, kemi drejtorin Staradran, që është ushtrus dhe tyre, kemi drejtorin Zalç, drejtorin Baj, drejtorin Gurakacu dhe drejtora tjerë, që për mu ushtrus dhe tyre e kushtzuar dhe nuk është i mundshëm që të veprënë si pas nevoja qërë. Edhe një pytje, pse nuk peqel shkollën Kashicë? Aty janë investu, është një shkollë njëjtë në Trubacë, Trubacë funksionanë, Kashicë funksionanë. Unë e di që në komunat tjera në funksionojnë shkollat edhe me ka dytër në zonësa. Shkollat në Kashicë ka pas në zonësa, më maru shkolla, ka pas investimet, saj shëqërije, dhe aji shkollë për dëmtojë që dhe ditë e ma shumë. Falimderi, zëmë një arif, të ndigjojmë përgjigjet në dy pyjtjet mira. Mas pari, apo në përgjigjeni, pse i mani u dë drejtorat e shkollave, si u shtrys dhe tyra? Unë e menaj që dërin e konkurset adekvate që bon, ka të drejt drejtorati mi majtë si u shtrys dhe tyra. E në Kashicë, pse e keni mbyllë shkollën prapë, e keni pyetjen kur ka shkolla tjera? Ka pas interesim as mi shufë mina, as një për i tyne. Aja ka qenë fakte hapë në e shkollë, për si kanë qurë njerës, nuk i kanë qurë. Si kanë qurë midi kanë bardi, kanë transportu në kilometre e gjysë që e kanë banin në shkollën a omë, që është shkollër e mirë, që është renovu e për mena majrat. Pra ndë edhe është arsyja, se nuk është një kosto e madhe renovimi asaj shkollë. Është e vërtet që në fshatin kosh. Por shemull, na si vjetë kemi përfundue, kemi renovu shkollën e cila ka qene djegur para 2 vjetë, sa dio në dikon rrath 20 nëzanë si ka, kemi investu edhe është pytja a e vlerë me investu për 20 nëzanë. Por prindë, nuk kanë dashtë mi transportu e në 6 km në distansë mi që në shkollën. Faleminderit. Që ju ku ma fru transportin edhe s'kanë dashtë, do të kalujmë, që ja kom të su kërkesin aty. Kryetar, po kalujmë në tema tjera. Shumë prej jush e keni dërgu pytjen e ngjashme lidhur me shëndetësi, lidhur me qendrën e mjekësis familjare, po i kërkoj fotot 6 dhe 7. Qytetarët kam pytë, se pse kjo qendrë e mjekësis familjare, më shotin Rakosht i Stogut, që është qendrë e re, është ndërtu edhe duket mirë, si që shihet nga fotot 6 dhe 7, mirë po, qendrë e mjekësis familjare ku s'ka ujë? Që nga s'ka ujë? Që, që kjo? Rakoshit. Po? Në mund këtë më ngezë të ujë si këtë qytetarët aty, unë e menej që duhet këtë ujë në Rakosht. Këtu nuk ka ujë edhe është mjafti pa mundën puna me një qendrë e mjekësis familjare pa ujë? Unë e sërë këm shku në qendrë nuk këm gjetë ujë. Ska ujë, qytetarë në raportojnë majtë qërshur kore gusht. Sa është e mundë? Për nërishë mbyllët, nëse ska ujë mbyllët. Po sa herë që kemi shku në kore këdhe gusht, ska pas ujë, kuretarë?
Po nuk e di, unë e jetë që e kini qenë joa, është qarë që joja, po është një problem, unë kështu e di. Spa ku unë asë një herë nuk jo më raportua, nuk më ka raportua asë ku është që shkolla apo qenë amiksis familare ka më ngesuj. Mirë që po ju raportojmë ne, na ka raportua dhe qytetarët dhe kemi që hullum tu së aty, kemi po që s'ka uj. Ta është qëfar masa mund dërmeni? Se s'ka uj duhet me regulohet, në të rëshqi po. Po shkojmë të premtimi asëm. Aty është i më njëse ujnë tërsi, dhe më kryetar, njëjtë për uj, na u ka nënku qytetarët e fshatrave, Baj, Uq, Rakosh, Progod, Veriq, Gurakoc, Gjatverës, këtu nuk ka uj edhe pse i stogu njifët si vend me shumë uj. Po, i stogu njifët edhe me shumë uj edhe me shumë rjetë. E, që ka me bojë që të fshatra që s'kanë? Unë, qashtja, dhe më thonë, unë isha dy probleme aty. Qovëse ankohën e në prigonë, qovëse ankohën e pjesën jugore të istogu, që është platuji, nuk kanë të drejtë. Arsyja është se shpesh herët për duhet edhe me ndërprej ujtë, se të ka pagjes është e vogël. Vërtet është edhe menagjimi nuk është qëfar, dhe më thonë, i dëshirushëm. Brenga me më odhë është pikrisht ajo pjesa atje që e qujmë na pjesa lindore, istogu, da po mi voda, që na në këtë fazë planifikojmë me një format kreditimit të investojmë dikun 1 milion e gjysë dhe 2 milion euro dhe ato 2 fshatra atje, apo 3 fshatra që janë, jo fshatrat më dha, që nuk kanë fare rjetë dhe të furnizojmë atë pjesë nga bërimi stokut dhe kjo do të ndodhë gjatë Pra tash po e pranoni që ka probleme, në Rakosht njëjtë është që e qendra e miksis familjore që tha gjithë kohë. Jo, unë e thash. Gjithë kohë i tha. Unë e thash, fillim, Rakoshi është rjetin e ka, po? Si fshatë në tërsi që është i kyshin e këtë, mirë po sigurisht ka ndohë probleme të reduktimit. Po, të reduktimit. Reduktimit gjatë sezoneve të verës. 4 muj. Për shkak të kërë shpërdorime të bëshmë. Ne, 4 muj, nuk janë përdorimit ujtë, a kanë qitë ndoj gjobë, naj inspektor? Shqim kompetent, na me gjobit njerës për ujë, është ndërmarja publike cila merët me këtë qashtë edhe me furnizim. Për keqë përdorim? Edhe për keqë përdorim, a keni këshu? Edhe për keqë përdorim. Edhe, a keni dhonë naj gjobë për keqë përdorim? Po, sigurisht që po. Hajde, sa gjoba? Po, nuk i di falo jetë. A e din drejturat e ujtë, qëtu i ki? Sigurisht e din. Mirë... Sa gjoba janë dhonë, bedre, falë. Urna? Problemet si inspektorati dërmadës publike është kompetent për hullumtimin edhe ndjekën e kësë përdorimeve. Po, ju i keni një antar të komunës aty që është antar i kompanisë. Kur të kanë nevojë për ndimin... Antar i bordit është antar i komunës juj? A ne? Ashtë tash i komunës tonë, bordi është në pej, dërmorja është regionale, kompetencat e veta i ka ndërmorja. A ka pas na i gjopë? Edhe kontrat, edhe me polici që me nje këto kesh përdërime, edhe me polici, edhe të kanë dalë verave, edhe kanë qunë në gjukata përmi 800 denoncime i kanë, mirë po fatke që gjukatat nuk kanë, sa kanë qunë denime mandatare për ta, nuk e di. Arnis Agashi e PDK-s, urna? Ernest Agashi, PDK. Ndërruar kryetar, gjithashtu edhe unë doja të angrisha këtë shqetësim lidhur me çështjen e ujit të pijes, pasi ka qenë edhe zotimi ujit i përmirësimi i infrastrukturës përgjithësi me enkas edhe i furnizimit me ujit të pijes. Dihet që komuna i Stogut pra ka rezervat mjaftueshme natyrore të ujit, por që banuart e saj përballen me mungesë të madhe të ujit të pijes. Apo nga tregon nëse jeton Zonja Agashi, jeton këtu. A kanë as kanë ujë këtu? Një pjesë e fshatrave të komunës e Stogut nuk kanë fare rjetë. Cilat nuk kanë rjetë? Po, këto fshatna, cilat kërësisht i përkasin bashkësis lokale të Rakoshit. E janë Syrigana, Cërkolezi, Padalisht, Kërnin, pasaj e fshati Mojster, është gjysma e fshatit Gurakocit, pra e në Lagja, Kabash i Gegaj, pasaj e fshati Syrigon nuk fornizot fare me ujë, opse ka rjetin ujë sielë, si që nga pas lufta, nga një donacion, apo kështu diqka. Pastaj pjesa dërmushte e fshatnave, ato që kanë rjetin, përbalën me reduktime të mdhaja, e ato që i përmenet ti, që nuk kanë nga 4-5 muj ujë, është të sakë që banoj vetë në atë pjesë, edhe ato janë
prap janë Dubrovë, fillon për Dubrovë, Istogi, poshtë më Shushica, Ushtrakovë, Uqa, Ushtrakoshi, është Veriqi, Zhakova, Kurora. A keni reduktime apo 4-5 muaj s'ka hiç? 4-5 muaj nuk ka fare. Gjatë sezonit verës nuk ka fare ujë. Faleminderit. Koha, kryetar, çka do të bëni për mungesën komplete të rrjetit ujësjellësit të disa për këtyre fshatra? Jo, jo, rrjet, mund të thash, rrjeti që nuk ekziston është një numër i vogël banorëve, nuk kanë rrjet. Problemi është edhe te aty ku ka rrjet. Natyrisht që ajo pjesë furnizohet kryesisht nga bjeshkët që ka mungesë sasisë ujit. Janë investime që janë bërë me vitet tona aty. Mirë po unë e thash, atë rrjet do ta rehabilitojmë dhe do ta furnizojmë nga Istogu në fazën e ardhshme. A do të kryet ajo fondi në fund mandatit? Po. Po e premtoni? Po, gjithsesi. Mirë po, thumani jo, çfarë garancioni mund t'japune që do të ketë ujë 24 orë. Derisa nuk zgjidhet problemi i menaxhimit sakt, derisa njerëzit nuk vendosen që të mos e kërcëpërdorin ujit dhe të bëjnë pagesat adekuate. Po kjo është se problemi esencial është ky. Unë nuk shoh tjetër problem. Nuk shoh tjetër problem. Mungesa e rrjetit ujësjellësit, a mundeni ju bile rigon, në kërninë e epërme? A mundeni me instalu rrjet ujësjellësit aty ku s'ka? Po gjithsesi. Ne e kemi instalu deri tash, po kemi pas problem se është distanca shumë e lartë dhe burimet ujore në atë pjesë po thuj mungojnë fare. Domethënë analiza që bëhet, fizibiliteti që studimi që është bëu aty, nuk ka burime adekuate. Prandaj, domethënë nuk kanë faj qytetarët aty, nuk janë duke kërcëpërdorur qytetarët kur s'ka burim edhe s'ka rrjet ujësjellësi. Ata pikërisht janë ata qytetarë që janë kuar më pak. Mirë, u ankun këtu e morëm një përgjigje, po shkojmë te pyetjet e ardhshme, ta shohim se çka ka premtuar kryetari në premtimin e dytë. Ta ndjekim. E në periudën kohore në qytetar tjetër, po pyet masi kemi pa kohë, në 2012-2013, si pasojë mungesës trotuarit, janë shkel me vdekje 4 persona në fshatin Cërc. Është një trotuar që ju e keni premtu me u bo. Nëse se keni bo që atë trotuar, që ka po i thuni që të në familjarëve të 4 veta? Pse më ju votu nëse fëmijët i ka vdekë për shkak mas trotuarit? Fatkesit ka ndohë aty ku ka trotuar. Mirë, që tu ka ndodhë, po ju e keni premtu. Nuk është bërë trotuari, përshkak se para prakisht bëhet aty, duhet bëhet kanalizimi që do të bëhet vitin arshëm, pas taj është edhe një gjëpi u sjellë që duhet qitet vitin arshëm, edhe kjo është ajo krejt që do është mu. Edhe s'ka objekt në komunën e Istogu që është pale e ndërtimit, ande nuk mund të rëzumë, si ka lehet ndërtimit. Interesant, LDK-t e mbru në okën. Mirë, interesant. Tu i patëm dy premtime, dy tema. Njëra për trotuarin Cërc që ka premtu kryetari që tha në 2013 do të bëhet vitin e ardhshëm, po kemi dërgu hulumtusi me po a është përmbush ky premtim, e kemi këtë fotografi prej fshatit Cërc, kryetar, a ka trotuar, a s'ka trotuar qëto, që shë ki premtu? Qovë se me ndëgju t'ju me kujdes që a pas në thonë, në zoqune natyrisht që e di që a këmë thonë, e thash, po e përsëris. Para prakisht, kom thonë atere, që duhet të bëhet rrjeti kanalizimit, pas taj vije faza e trotuarit. Gjo që kanalizimi në fshatin Cërc dhe fshatin Lëbuzhët, dy vjetë të fundit, apo prej fillimit këti mandatit, dy timin, jenë investu 400 euro vetëm në kanalizim. Edhe ju ato nuk e thuni asë një herë, dhe më thonë është një primtimi imit. Kanë herë duhet një të qijen edhe onë tjera. Naturisht, para prakesht, është dashtë të kypë këtë punë, me prioritet dhe pas tajtë vim në fazën e trotuareve. Pse së bukë? Trotuaret kanë fillu e në zonën urbanën, pjesën e Istogu në rrugën që fillan nga Istogu, dhe vazhdanë për fshatin Cërc. Me ide, po në gotë që ka shku në Cërc, kam rritë, dhe më thonë, në hyrjet e Cërc, dhe ajo do të vazhdoj deri në pjesë e duar. Në Cërc nuk o kry trotuari. Po jo, e kuptan geografikisht nocionin Cërc, që e du të thonë. Unë e kuptoj që të fotografi e kom bo në fshatin Cërc. Sa du, unë edhe sakt për di edhe ku është bo. Mirë, do me thonë që së është trotuari. Kërkes aty ka qenë që të bojnët në afërsi të shkollës, aty funksionën në një shkollë fillore,
Atyreshoni jetaj vetë aty, dhe më thonë, banori ati fshati. Edhe? Fakt nuk jetaj për momentin, po jam gjithë djetë aty dhe ajo është ideja. Po ka një herë këta këshiltarët komunal, jo kujtari për qënë në fshatin e vetë, edhe tash, dhe më thonë ato... Po veç e keni premtu, mu po më interesën, kur keni me kry që të premtim që e keni dhonë? Kur ka mu kry të trotuarin cërtë? Ka mu kry këtë vetë, këtë mandat. Deri në fund 2017-ës. Mirë, po shkojmë të përgjigja tjetër, keni thonë, e kemi, po e kërkojmë përgjigjën pytjen që ka të bëj me ndërtimet pa leje. Fotografia e arshme është ndërtimi pa leje që është bo në këtë mandat. Pse e keni leju këtë kryetar? Nuk është ndërtim pa leje, kësa dionë. Tu ekzistan një leje, tërqashtja ka bo shkeljet asoj lejet, për masava, po të... Bëzë, asaj, qëfar ju ka dhonë leja, është një qashtje tjetër cilë ne do të merëme me këtë qashtje. Do të thotë në qovë saj ka bosh kelje, eventuale, edhe ka te i kalu lejen, unë me nëjë që duhet të vëprojt. E pëse në qovë se, pëse s'pedini ju a është me leje, a ka te i kalu apo jo? Jo, unë e di që ka leje. Ju po thuni që ka leje? A ka leje veç për renovim, apo ndërtim ka leje? Unë e di që ka leje për renovim. Mirë, a është kjo ka ndërtu, sështë s'ka renovu? Po që kjo ka tentu me ndërtu, ala, po shenë, po nuk ka ndërtu, zë të ndërtaj asnjë. Ku ka tentu me... Jo, ka përvu, po e shohë aty ato... I ka qitë armaturat? Do të rrështë njerës kanë ambicje, e ka qitë armaturën, po armaturat nuk është ndërtu matutja dhe kam betë si t'ilë. Kjo është një restoran, sa di unë, tërsisht është restoran. Edhe krejtë është kjo me leja? Që ka funksionu si restoran me vite, janë tre bashkëpërnora aty, sa di unë, nuk është vetëm një. Po s'po pysim a e bashkëpërnora e ka mbo me leja, pa leja, po pysim? Unë e di që ka mbo me leja. Mirë, po e pysim drejtorin e urbanizmit këto, e kemi drejtorin e urbanizmit, apo e skjaroni, zotni Hoxha, a është me leje në qëtë formë që është ndërtu, a jo? Zotni Kabosh, a keni informata për këte? Urno, zotni Elshoni, më falj. Mikrofonin ju lutem. Po? Aty është një pronë komunale, që është aqma kesë si geme leje si pa leje, pasi që shfrydzohet prona komunale, pas saj është dhe tregu, që kjo objekte ka mbyllu dhe tregun, dhe unë mendoj si ke pa leje, si me leje, që duhet jetë pa leje, si pas meje, kjo ka nëzohet pronën komunale dhe ka mbyllu tregun e gjithë qytetarëve të asaj bashkije lokale në Gjirokastër. Ju e dini, a e dini, a ka leje kjo zëtë një Elshonin që e ka ndërtu këta, jo? Une nuk di si ka leje, pytin kompetent që e në këtu, po unë mendoj që aj e kanë zonë një pronë komunale. Zëtë një Hoxha, apo parasitë një ku jeni drejtori urbanizmit, që apo në kalë zoni, a është dosht, a është pronë komunale këtu, a është dosht me ndërtu, a ka leje, apo jo zëtë një Elshonin që e ka ndërtu këtë restoran? Unë jam Isa Hoxha, drejtori urbanizmit, ka tasë dhe mbëjtje medisit. S'kam që kam mishtu ato që ka e tha kryetari, dhe më thonë e ka një leje për renovim, për procedura matutjeshme, vazhdojnë matutje. Kure ka bo këtë renovim? E ka bo në 2015. T'jemi qarë në deklaratën, në exakt kom thonë, unë kom thonë nuk ka objekt pa leje, që të deklaratë. Po që po delë që shkjo është pa leje për ndërtim, është leje për renovim? Nuk është vërtet që është pa leje. Unë asja nuk kom thonë që leja është kesh përdorë, edhe ka mujtë në pas shkjeli leje. Pra ndaj, aty ka plët proces verbale, ka plët veprimet që janë marë dhe asë njëherë atina nuk ju ka pranu objekti si objekt. Dhe to ka është komunale, aja është në shfrydzim. Që nga vitet 60 ka në shfrydzuat hapsirë komunale, dhe na nuk kemi pasë në plonet regulative, asë gjotë tjetër zhvillot aty, kështu që në momentin e dur, kur ajo hapsiri duhet komunës, apo ati fshati, ati lokaliteti, shumë letë është merët vendinë dhe të renohet, qyshën renohet në qendrët i stogut, në pjesë të ndërë. A menoni ju që ja kanë zonë rrugën tregut a jo? Jo, absolut jo. Si ja kanë zonë. Urna, zëtënia, këtu më fillim po do me full, vetëm, urna, prezentohuni. Fënderit, unë jam prekaj për AK-s Degani Stok. Pak vrejtjen në ty që nuk më dha mundësia më kyqë edhe në tema tjera. E ki fjale, zëtëni, shfrydzoj minutajat. Problemi është kështu, ajo është të pronë komunale 100%. Deri para luftë u shfrydzu me lejet përkoshme, po nuk është vetëm një objekt, u konë një restoran, plus jenë konë disa lokale për cilë si mrapa. Deri në fund. Leja për rinovim u morë dy ditë mësë u rënu objekti i kalumë. Ne jemë dëshmitar këtë Gurakoci, edin aty, Gurakoci u që andre modhe, po pjesa ma tragjike e këti problemi është se betonoja ati objekti u kry me mikserat
të firmës që e konë bashkëpronësi ose familjar i kryetarit. Kja pjesa keqen, një objekt pa leje, është i kyqen edhe kryetarit. Kush është ai familjarit që e ka pronësi? Vllavi kryetarit, është firma ma kënë. A e sigur që e bashkëpronësi? Păi tash na i din procedura që shiket në dokumenta kryetore, po... Mos fal hava, se... vërtetua mira është bashkëpronësi, unë e bashkëpronore e asë një firme, familjar, çokoli dhe ani biznes privata e mërë të vlaua, e mërë të e tjetër është që është i tjetër. Po është i kundrëleqëm, nuk është... Së është e vërtet që i kundrëleqëm? Po është i vërtet që aty kolie, vetëm për rinovim, vetëm të solës, së o konë një lokali vogën. Endo është e karakterit përkoshëm. Endo është e karakterit përkoshëm. Ai objekt të ndalu për mundërtu ma tutje, prej se kemë ragu në asamble komunale që aty ndërprej puna. Atër ka mas trajkua, kjo objekt ka fillu e ndërtu vitin e kalum, fillin vitit kalum tash një vit. Jo, shumë mirë, jo për Shvejtzani, sa e të tema në përmledhe të regullat asamblejës, ku janë edhe mediat këto, fort nuk një apë një zarë, si duke të pas ka ndiku edhe kjo emisioni, është një qashtë e tjetër. Ka njerë, po jeni shumë që jetë shumë mirë, pashtë në shumë dojë. Këmë thonë efektin... Jep nërë kundë argumentin në të pranojë. Mirë, opozita e ka që të rëllë, me shkru kërgje kërëtë. Kartë të drejtë, hopin tema, unë gjithë moni ja këmë hodë deren, për gjitha vërejtje, për gjitha edhe i konsultaj, e i marë se rezisht vërejtjet, shtu që e Po shkojmë të temat e arshme, e kemi premtimin e arshme që e ka dhënë kryetari për Urajt Azizat, shkojmë që au bo për këtë temë. Oshë një projekt i madhë, që është e olimpionti të përbashkët, që na në planin tonë, komunal të aprovuar, para 4-5 viteve, është projekti i stacionit, për pastrimin e ujit Azizat, për këtë territorin e komunës historike në rajonin e fshatit Zallçë. Kur ka një projekt është në Zallçë. Ky është projekt milionësha, milionësha. E pse keni mirë parciale, kanalizime derdhën në Prelumej, edhe në Dri, edhe në Stog. Pas ta fol për impiontin, ose në kanalizimet, a vazhdojnë me u derdhën në informacion do më dhon që Azizat në Lum. Po. Vazhdojmë. I kanë disa pastrime këtë klasike, dhe më thona impionti modern që duhet më konë nuk është bërë, është një qashtje edhe financiare, por edhe teknike, për një mund që thamë që një kilometra, dikon rrëz 20 kilometra, vetëm gjatë kësaj periudhe, apo një shumë 677.000 euro në investue, në fakt 35 kilometra, vetëm në kanalizime. E përmena rrëth ujësielësit, unë menoj që ma jena 10 ditësh dhe të përfundaj një projekt apo projekte të për transishme për Istogun, që komuna do të nënshkruj një marveshje kredituse në... Me kënd? Me qeverinë austriake, naturisht me mbështetjen e qeverisë tonë, dhe do tjetë një shumë e mjetëve dikun rrëth 12 milion euro mrena për i ullës me kushtet të për të favorshme, ku ekskluzivisht apo 80% do të shkojnë në kanalizime dhe impionte. Mirë, a kemi dhe një garantë? Kolektorët kryesorë të krejt teritorit komunës Istogut dhe do të shkojnë atë zonën ku në komplemen atje, ku do të instalohet një impiant shtes. Ne kemi një impiant, a bërë me më tregu, a kemi garanta që shky investimi i arshëm 12 milion shpër cilin për flesni, nuk ka me përfundu si që ky impianti, i cili është ndërtu në fshatin Bajic, po ashtu me pare donatorve, edhe nuk është funksion. Në thonë të drejtën atë, a impiant në Bajic, po thuj s'ka funksionu asë njëherë. Është vërtet. Asë mund është me shtë në funksionë të? Ka qenë një donacion të cili na vërtet nuk kemi pas asë një qasje të operimeve që janë bërë aty nga Beja. Natërishë aja ka është pjesë e kanalizimit të bojës aty dhe aty në fshatrave për rreth, dhe impiant, unë e menej që na një periudhë dhe jo fërë gjatë. Pre aty, buz lumi dhe të shkoj kolektori kërësorë dhe të shkoj në impiantet kërësorë dhe të eliminuat si tjë. Ky projekt që në përmeni? 10 vjetë? Jo, nuk thash 10 vjetë. Mirë, kur ka mu kry projektit 12 milionsh i ujrave të ziza? Unë e menoj që duhet startohet këtë vjetë,
me kanalizime fillimisht, tash është çështje kontrata e marrëveshjes që mund bëhen në fazën e ardhshme. Domethënë këtu nuk mund garantoj periudhën kohore, vetëm mund garantoj që këto mjete do të investohen. A do ta kemun e fatin të përfundojnë këto projekte gjatë këtij mandati në çështën e cilën unë nuk mund ta di për momentin. Mirë, po shkojmë te premtimi i ardhshëm, edhe për këtë, edhe për premtimin e ardhshëm, pastaj marrim pyetjet e asambleistave. Premtimi i ardhshëm ka të bëjë me mbeturina. Shohim çfarë premtimi e pa dhënë kryetari para 2 vjetëve, edhe ku jemi sot. Aty është një qendër që është ndërtuar para disa vjete. Do të thonë është një lloj mënyrën që duhet më bëj grop që kafshët e gordha gjuhën aty. Unë nuk e përjashtoj mundësinë se ka qytetarë të pandërgjeshëm, nuk shkon me qytet atje, na kemi bërë për ta dikun investim bukur i madh e gjujnë atje. Para 2 vjetëve, kryetari na pat folë për një deponi e pat identifiku si problem, kemi shku me këqyr a vazhdan ajo deponi me qenë probleme dhe sot, edhe kemi gjetë këtë gjendje të tanishme. Kryetar, pse që kjo deponi e njëjtë vazhdon me qenë? Është vërtet, nuk është, jo që sot dërmorë asë një hapë, mirë, por nuk është avancu problemi. Dhe më thonë, problemi ka avancu me një fjallë, apo zgjidhja nuk është bërë. Kjo është një lloj deponi e tranzitore, konceptuar si e tillë, dhe këtë ato mbeturina, ideja ka qenë edhe duhet bërë ata, edhe ligjërisht është përcaktuar të shkojnë në deponinë qendrore në rajonin e Pejsë, por në munges, të kostës të për klarët dhe në munges të pajisjeve adekvate që kjo ndodhë në atë distanë, dikun sa di unë edhe 40 km është, unë jam përpjekje me këto komunat, tri komunat, dhe më thonë që e përdore në deponin qëndrore Klina, Peja dhe Istogu, kemi pas biseda edhe tash para disa ditëve dhe thjesht, një të përbashkë si tri komunat, fqin të azhirin këtë problem që të shfridzohet ajet deponi së bashku me Pejën dhe Klinën. A kona i shpres? A kona i premtim? Unë e shpresaj që po. Deri ku edhe qysh? Aja deponi mund tjetë përkoshme dere i satë bëndë kjo zhira teknike. Vërtet ka investimet pak të në këtë sektar dhe komuna si komunë nuk e ka letë të bëgjit. Zëtë një Elshani kërku të fjallën, urna. Jeta Mase vërtet që ne kemi një deponi legale që është në Tuqep, po kemi edhe shumë deponi tjera që janë ilegale, e kemi në Lukafc, e kemi edhe në Lyborë, që ato deponi janë në gjendje shumë të mjerueshme, edhe pse ne kemi një ndërmarrje publike që quhet ambienti, të cilët edhe komuna si komunë e subvencionan dhe i ndihmojnë çdo herë, por ata nuk janë të gatshëm sipas meç të kryjnë punën e vetë. Në atë ndërmarrje 27 punëtor, aty ka edhe familjar, është kryetarin me gjithë drejtorin me gjithë gruan i punësum dhe është një ndërmarrje që unë mendoj që nuk e kryen punën e vet, më shumë si 50% fshatrave janë pa kontinuer të nis dhe gjendja është aq sa that ju, mund t'i dhom edhe disa foto që për shembull të çepin e dham, që kemi edhe një rast në Lukavs, kemi pas rast që janë angazhuar qytetarët vet që t'i hekum këto mbeturina edhe pse e kum gri qeshin këtu edhe s'kan gjatë. Unë e kom vetëm një pytje për kryetarin. Zëtër kryetar, ju keni dhonë një urdhres në vitin 2011 që të kurzohet regjistrimi automjeteve për me vërtetimin pagesës të obligimit ndaj ambientit. Ai vendim është jashtë ligjshëm, është jashtë kushtetus, të lutim së të kësha pas që i publikisht në tregojsh kur dhe të tërheksh atë vendim. Qëre kushtetuta thot që vendimet e tila janë shlashtrishme. Zotë kryetar, ju një gjendje që të shkel një edhe kushtetutën, vetëm e vetëm që të mendoni që bëni mirë. Ju së bëni mirë, se aty në qytetarve për bëni dëmë me këtë qështje që jali jemë du të me marë vërtetimin e babës nëse për marë me regjistru veturën. Të gjitha komunat i ka rhek, vetëm ju, zëtë kryetare, keni vendimin aktual që është jashtë leqëshëm, jashtë kushtetut. Unë kërkoj publikisht që ajë vendim të heket qështë nesër. Ta ndigjojnë, përgjigjë. Kushtetut është ola mërët me qështë e pakëmat më dha. Kjo është të drejtat, shkeljat. Are, falimderit. Përdu se mora vesh që... Vetëm ta marim përgjigjën. Me angazhimin tënë personale ke bo pastrimin e deponis Lukaf, sa qështu. Falenderojna. Është mirë, është vërtet që ka deponi ilegale, për shi tash ironia, bom një bised me drejtorin me Gizin Gjerman, dhe tash,
Janë disa projekte që do të ndodhin këtë vit, edhe vitin e ardhshëm. Dhe tash në Klina, Klina po e zotë, territori Klinës ka më shumë di deponi ilegale. Dhe ata do të afitojnë projektin, veç pse kanë keq. Na i kënë pastrojmë gjdo vit këto, po prapë mbushën. Sa nuk mu i mirujë qytetarët e pandërgjeshëm, me gjithë natë me ilonë policinë apo inspektorët më junajnë te këto deponitë të cilat janë në zonat. Veç mundërim e qitë ma shumë kontat bërlogut. Sepse, e keni statistikën, 50 kontat bërlogut në krejt komune i Stogut, a këne i keni 34 deponi ilegale. Naturisht që njerës duhet me qitë dikar nëse janë veç 50 kontat bërlogut. Ja, ja, aty nuk është qështja e shumë lojnë beturinës, aty nuk ka dhe beturinat ngurë, të atë deponit ilegale. Mirë, ka dhe ato, po 50 kontat bërlogut, a mjaftojnë për ju? Jo, nuk mjaftojnë. Nuk janë 50, po janë 600 sigurt. 600, a? Po, po, qështë. Me qenë 600, s'kishin gjuka shumë në për rrugë. Ja, ja, sa shështë. 34 deponi. Sa shështë. Vetëm një më të shodhë, në zëtë gretorin, pa isti me kontat bërlogut. Po, s'ka më vërtetan, se mbi 30 fshodhë, në nuk kënë pa isti, si të mos me këtë njëra për pastrim bërlogut. S'ka është edhe ma e kje që e dëmë këti në qytetarë është se jenë, Arifi përmene zdi sa deponi, Beturina që kompania, këtë rast, në ambientin nuk ka morë asë njëherë, asë ka mujtë mërështi aktivitetin e soj që me eliminu këto në Beturina. Andaj, këtë qohë se ndaj asoj deponisë atje që dule aty nuk ka asë që planifiku të mërët në i hapë dhe komunë. Unë e di që ju, ato që ka i përmen, këtë ojë për të gjithë të ashtë, përbëse ato e në mjetës letër, ato e në të shkatë paralizushme. Unë e di, është mirë më alizu, për e di që jenë paralizushme. Andaj, se më hië në një aktivitet, ti e si përfasu si Gurakosin këtë rast. Po, është të vërdet që unë e përtit marë aktivitete për pastrimin edhe qenëve. Pse se bënd ti një laj, tip fushate aty mrena, vedishaj qytetarët aty që janë tutet mi të tonë neve aty, dhe ta është thjesht veprot aty, ju e kini, ju e mani parkun aty. Komuna, drejtoria e shërbimit publike, pëtë drejtorin, që 15 vjetë ndo ka 25.000 erën, 25.000 erën për mimbojtë e porë që vëti Stogut, që ju ka ndonë qësoj kompanija, dhe 20.000 erën ju ka ndonë përkërish qësoj kompanijës ambijenti për çdo vitë, ju kanë vonë për çdo vit për pastrimin e rrugëve që janë në urbane. Që nuk kanë duhet asë njëherë mu pastru qëndrat që janë cikne. Në raport të financiore është në fërtë mirë qëndrat urbane janë cikne. Mirë. Në dohë për çdo vit ka 20.000 euro, pa asë një qëndrë urbane nuk u pastru dhe i sëtë. A bon, falim derit. Pa atu e kini shvizu për fërshota elektorale, ato e tim tonë. Pa daj kompliment, për më pëlqen entuziasme jo që se ke pas kur dhe i sëtë, bro. Mirë, Zëtë Nirugova, pa asë një kontenjer. Qysh pritni aj qytetar me pagu, me regjistru makinën, me obligu ju, për e obligoni me pagu e kënej s'ko kontenjer në fshat? Sa është e mundën? Qysha, a u pa që ko fshatra pa kontenjer? Jo, jo, ka do... Fshatra që nuk jenë pa isni me kontenjer, të ta vërdetoj e dolin mesra kërëtorë bashkë. Falim derit, është e qartë pyqja. Pa dhe gjanët ashtin, me se nësë shkuem shumë largë, se bënë vakija, asjo si në të pagu, shumë për juva, si pagu në asojnë, se pagu në asojnë, asë betërinat. A keni fakte konkrete? Natërështë që kom fakte. Kur se pagu? Natërështë që kom fakte. Kur se pagu në këto? O, na, bedre. Drejtori, prezentovni, lutem. Tu akuzuat një kompani për pun të deponive ilegale, cila nuk e ka në domenin e vetë atë pun. Kryen pun vetëm grumbullimin e mbeturinave aty ku është i shtrim shërbimi. Realisht nuk është i shtrim shërbimi në këtë teritorin tonë, janë 40% përfshin teritorin e komunës është i përfshin shërbimi, ndërsa 60% jo. Qasaj kompanija ja kanë ma te për qëta qytetarë që i kanë kontenjert, ja kanë ma te për se gjithë milioni bërqë. Edhe dresa e s'ka mujt me inkasu ato pare, nuk ka mujt me shtri aktivitetin në për shata tjera. Mirë, e pëse me pagua ta qytetarë nëse nuk i hekni mbeturina? Kompania me hek deponit ilegale. Ajo deponit ilegale, na i kem dhonë vitin 2014, 20.000 euro për mi eliminu deponit ilegale me kontrat, ka fitu që kjo kompania ambienti edhe ka kry punën e vetë, jenë raportet, i ka eliminu deponit ilegale. Po ashtu, deponit ilegale shpesha janë për mi, ta i përmerin 3-4, unë i di që janë 26 deponit ilegale të 26 në për teritorit të tonë të komunës.
Edhe tana janë pastru, edhe me aksionin ta pastrujnë Kosovën, mirë po prap janë kriju, për deri sa nuk është i përfshim shërbimi. Urna, zëni Dreshaj. Faleminderit. Florin Dreshaj nga Lëvizja Vetëvendosje. Unë s'pari e kërkova fjalën më herët, po nuk më dhanë. Deshta mi thonë kryetarit se është e turpshme, më thonë se nuk kanë drejt prigoda me anku për ujë. Na ka pas disa muaj edhe unë kom shku personalisht me i grup qytetar në zyrën e kryetarit, më na bos zgjedhje, kemi pas 2 muaj pa ujë. Edhe nuk na ka bos zgjedhje, o desh me bos zgjedhje na vetë. Për arsye se gypat e ujë tani janë mes asfaltit, që është shtru asfalti. Është shtru gabim pas asaj, apo? Është, nuk është rregullu qështja e, ka qenë, nuk ka pas asfalt, kanë qenë skojt, kërë zgjënu rruga, ta shkanë betë në mes të asfaltit. Pastaj, ne kemi 2 vite që kemi reduktime me ujë. Jo veç verës, po dhe dimrit. Kemi 4 ujë në mëngjes dhe 4 ujë në mbrëmje, ujë do të 16 orë jemi pa ujë. Reduktime. Edhe deshta të lidhë në pak që kryetari tha... A balendër prejre, sa prigoda, sa e ka shkollën në kasimit, bashkë prigod ku... Unë e nuk mire me shkollën në kasimit, unë e personalisht familia ime pagunën. Dush mu marë. Për shkollën në kasimit... Matë më dojen shpenzimet e rrimës elektriket e pompave që furnizën atë pjesë atje, se në kasimi 10 fish. Pse duhet këtë pompa për fshatën e prigodës, kur fshatëri prigodës është nërë 50 metra, ma shumë si 50 metra në nivelin e burimit. Po furnizohet nërë për rezervarë, qitet minivel, bërimit për më shkum prigut, kësë ka nevoj. Nuk ka u sjellës pa rezervuar, është problem. Po, pse duhet këtë pompa, për me qunë prigut, kërë mbi 50 metra në nivellën e bërimit. Vëllohu, në projektin se kombo, vetë e spjerë, ta kanë thonë që duhet. Po bon investime shkeleshka. Na po e shojmë, jo veç, të ujtë për gjithkon. Pasta i thatë që gjdo vit i pastrojmë deponit e egra. Në fshatin Ljubov nuk e keni pastru as njëherë. Në fshatin Lukavc nuk e keni pastru as njëherë. Fshatra që janë rreth. Neve, ose fshatin prigod asë njëherë. Po që është në pastru? Falem ditë. Ma bëm s'falit, se s'ashtë ashtu. Liste në gjitha deponijim, me fotografi, unë e kom pasyre, edhe kom da mjetet me bo pastrimin e tyne. Nuk e dija, keni ndarë mjetet, por gjatë fshatës se ka pastru nga një Dreshaj nga AK-ja. Nuk e keni pastru ju. Falem ditë, pytja arshme, pytja fundit, urna. Nga njëja i ka pastru e për, në fshatë i ka pastru ka menu që përfitan, për nuk i dul ashtu. Urna? Ju nuk e kini pastru, zë të këtoj që i merë një parët e popullit. Ha? Pyti arshme, urna. Qërë ki kujdes, turë, më i tërpërë. Nëse më lejot, dy pika mi prek shpejt edhe atër një pytje. Një minute kini, urna. Në regullë. Deshta me pyt driturin, a o konë në deponin ku une së dhe garantoj publikirë se janë mbi 500 kamiona. Në beturina, thirët e ledinat në buzët lumit. O shratin Kurakoc që prej, në bas lufte, jo se nuk ka shku mjetë, po asë individ i komunës nuk ka shku me patu. Përveç kërë bojë impjanti, se impjanti është njëti ven me mbeturina në buzët lumit. Impjanti kanalizimit. E para, e dyta është një kanalizim që 15 vjetë është i Lagja Osmanaj, që është i kyqme, e kam grejtë zdi sërë në asamble, jama gropa septike që shqithojnë është mes të okës bujësore, ku janë infektu me 10 trajektor për rreth. Edhe është e pa moshë me më shku, vers aty është të merë me shku. Falim derit, pytja fundit edhe përgjigja fundit. Unë me lejë që këto pytje që këmë bëhë, unë ja këmë dhonë përgjigje, në këmë thonë sakë, të kele në asamblet fundit, për kështë kjo. Edhe? Për qëre, si vetë është meta e muzira i problemi që u bëhaj në historinë veta e varë. 12 mjerë janë damët. Edhe? Aja është i problemi. A mundërin më përgjigj si të paracitën kushtet atmosferike me njerë dhe të kryetë. Ne ju e dini që na do të këthemi, po. Va? Ju e dini që na do të këthemi. Sa ardoni, ajde në të mirë sa ardoni. Dhe ta kontrolojë. Sko problemi jetë. Herën tjetër që i vim, a dhe ta respektoni ligjin e Kosovës saj përket fotografisë presidentës tanishme e jo ishtë presidentave me evnu, apo jo? Pse se keni evnu fotografin e presidentës? Në zyre kom. Zyre keni, e këtu që është vend publik? Këtë solën e asamblejës nuk e menagjojë unë, e menagjojën ta. E ty në është. Mirë. Për fotografi, sepse ligji në Kosovë e obligon gjdo institucion me qitë fotografi në presidentës. Po dënë mu përgjegjë në kryetari, afrohet lutëm urna, përgjegjën. Prezentohu një dhe njerë. Në bloka në kryetari i kubunës. Është një vendim i kuvendit të komunës, jo i kësaj thiri, po thires ma hershme, që ka marrë vendim që në salën e kuvendit
të jetë prezent fotografia e doktor Ibrahim Rugovës. Kjo është një vendim që është pru nga kuvendi. Jo, është kundër kjo fotografisë si Ibrahim Rugovës, sa kuptova, po po don më konë presidentin aktual, pyetja kjo. Pse nuk po respektoni ligjin e Kosovës që nuk kupton që edhe presidenti tanëshëm duhet me qenë presidenti tanëshëm? Presidenti i ri do të jetë aty. Më fal. Do të vendosim më njëherë pas. Ju po thuni që do të vendosni PDK-ja, po thot presidenti i ri. Çfarë do të thotë kjo fitan? Po mendoni PDK-ja se ju e keni presidentin e ri? Çfarë fiton besoj? Fiton, a? Mendimin e juaj. Po, ka qef, a? Aja jepni ju votat? Ma pyetin e gazetarët, a ju në DK, po dëni me bon ato, në është përdoj me bon ato, po është marveshë. Jo, keni me bon, nëse bot me votat në DK-s. Politika nuk është vëllnet, nuk është dashuri. A jo? Po, është shansa, është mundësi, është realitet. Ishte kaq prej... Ka që ishte prej kuvendit komunal të Stogut, e ju vazhdonit na shkruani pytjet lutëm për komunat e arshme në cila do të shkojmë gjithë dojo, në gjitha komunat Kosovës, deri komunat arshme prej Stogut, mirë po afshim.